هات نستفاد كوش زيوت نستفاد لاس نستفاد كما ساقي نوزا تريليت ثاش هذا وكريوه كي يبوني يا كابيك يرنات تيكو كم دو هاش باتي دون با نيسي هشي ابا هشي ابا سلاش با نيسي هذا شي مبو با با آني لات آني يا هي تو سا ولا لات نيسا كما دول لما ساتو سيلسا سيلسا با با ايا من كار هو بشتيكم با لات باس نيا دو اورا بيان O bon. Edhe të kryem e kia. Jo, falme e shumë, mirë ke, mirë ku. Haj. Mos kje goj le letë. Vët? O bon bre letë. Shtu, bëth prap. Bëth prap, tes më stanje. Uano! Kuro letë, orë pasë. Ti s'ka shumë vjetë. Mirë me dhe të mirë. O, lojë që. Mirë, mirë. Ha? Që këtë më duna vetë. Të më të këtë Dhe ishe me fërë kjerën. I nuk më shqitë? Ha? Jo, type. Se? Jo. Ale e kia? O, lojë, nuk do është të me shqitë. A ti so mi ka mund? So. A ti so? So. 2300! E? Se dhe? I. Se dhe ishe letë? Ko me hi për një përshë, ke pësu ti ma shazë duhetën. Qishë kanë këshur kjerë dhe ha, ta shë ja, të mendaj, të mendaj. Edhe, sa është kërkush, i që krejtë, dhera dhera qëtë. Dhera dhera? Po. Ke ble burë dhera dhera dhe të më të njëtë. Ti, ko me hi për në bankë, dhera dhera qëtë ma. O mu, po është duhetën e, va lohen ka. Qërë, kur bëj bejtë, kërku si ka të asë duhetën, jo. Ja, s'kam qef. Hej, kërkuzi më ka të duhet. Edhe, gjithë të gjere, sa do këtë loja me të duhet? Ami 35, kësi ha hajtë. 35? Po. Po, 30 e vashe, 20, më shkun, 50 më shkun. Po, ti po do të me hypa, a po duhet 2300? Po, ma lohe dhe. Po, se po tash mi zëmbull. Po, zdhime, mos u bëtë të kërkëto. Jute, jute, që me botësh. Në ushtë. Qitë me 0-0, veç? 0-0. Veç shune? Dhe ti mi s'ka të kërkujna? Jo, ja. E, valohi. Valohi dhe ti dhuna. O, ma mi sjecë. Hajde mas 3 ore, se të cek i kam edhe dhe pun të anë i kjerë të. Hajde. Mas një 3? 3 ore, 4 ore, hajde ma vëhen se sa dhe e kam lukë, valohi. O, bo. Pro, o, bo. O, mërë dhe. Letë. Hajde. O, bo. A sëm ke posë, këm posë e ke posë... Jo, është urë s'këm po, t'i s'djam dhe po. Urë s'këm po. Hajt, hajt, hajt. Vëllë, urë s'këm po. Hëmër. Unë e kam faj që i bëj mërë me këtë budollë, ta shpyp. Po e mirë, ti shije. Ke vallë, ti shije. Po knuzem, ti ti shije. Mirë bre, ti atë çes çështë, se të far shije ka drelluën një unë po do të më ja drejtë. Çto? Po. Po. Ti shije ti. Mirë, mirë vallë, mirë, mirë vallë, ti shije. Po e mirë, ti shofuna. E të mos ka duhet. Po, nuk e shita. Pse? Vallë, hija. Pse s'peshet? 3300 nuk do të më shit. Ha, qka jeti, vëllohi, lapja dhe ta o, gëjta o, kepshtu e. Nuk do është të mëshit. Pse? Do më nëtë prajeti. Kën? Kjerin. Pse? Do më nëzitë në vetë. Dzera, dzera e kam. Po, vëllohi. Ha, qka jeti. Hajt, let, hajt. Ja pa fshojrin, paska do li mirë. E se me po. O, lantë këtë.